Nderuar zonja kryetare, kolegë dhe kolege deputet, e kërkova fjalën në këtë çështje të rendit ditës, edhe për të reaguar për qasjen penguse dhe blokuse të presidentit Republikës lidhur me gjitha projektet e mëdha zhvillimore në vëndin tonë, kontrata e re koncesionare aeroportit Rinasit, jo vetëm që e jep administrimin e këtij aeroporti një kompanie shqiptare, por më shumë se kaq rregullon disa prej problematikave të kahershme që kishte kontrata e vjetër. Një kontratë e vjetër e ndryshuar sipas ndërhyrjeve përkatëse të qeverisë Berisha, e ku Ministër i Transporteve mos gaboj Aso Kohe, ka qenë edhe Lulzim Basha. Lidhur me kontratën, tre gjëra besoj që ka rregulluar përfundimisht kjo ndërhyrje. Ka ulur tarifat e aeroportit në dëm të që ishin në dëm të qytetarve, pra ka ulur tarifat duke çuar drejt për drejti uljet biletës, duke bërë aeroportin shqiptar me të njëjtat tarifa të ngjashme sikur se janë me tarifat e aeroporteve tjera të Ballkanit Perëndimor. E dyta, ajo që kemi garancitë plot është një investim shumë i madh në infrastrukturën e domosdoshme aeroportuale, që do të bëjë të mundur që në aeroportin e Rinasit, pas këtij investimi, të ulen të gjitha llojet e avioneve të transportit të udhëtarve. Duke rritur kapacitetet e pistës aeroportit, ne kemi mundësin që të presim edhe fluturimet ndërkontinentale, fluturimet të cilat deri tani nuk ka qenë mundur dhe qytetarët shqiptar apo shqiptarët që jetojnë jashtë territori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në pjesë tjera të kontinentit Amerikës Veriut e kishin pa mundur që të përfitonin nga fluturimet direkte nga Amerika e Veriut për në Shqipëri. Në kushtet e reja, ky aeroport do t'i ketë gjitha këto mundësi. Dhe vlera investimit shkon mbi 90 milion euro, që është një investim shumë i rëndësishëm, dhe që ajo që për ne ka rëndësi, janë çmimet më të lira të pasagjerve dhe kapacitetet. Por, duke qenë se kjo ishte një ditë ku emri im u përmend nga gjithë kolegët folës të opozitës parlamentare, edhe nga zonja Ajdari, edhe nga Ralfi në mënyrë të vazhdueshme, duke qenë se sot është dita përfundimtare e depozitimit të listave zgjedhore nga të gjitha partitë politike, unë gjej rastin të garantoj qytetarët shqiptar në emër të Partisë Socialiste sepse se ne kemi ekipet më të mira në të 12 qarqet e vendit, dritarja që ne krijuam për të përfshirë në listat e Partisë Socialiste kontributet të reja përmes përfshirjes të profesionistëve, jo vetëm me energji të reja për nga mosha, por me energji të reja edhe për nga eksperienca që kanë. Dhe gjej rastin të shpreh mirëseardhjen një drejtuesje të betejës me Covidin sikur se na ja ta çomë, por dhe simbolit të rimëkëmbjes dhe rindërtimit inxhinieres Bozo, e cila ka një merit të veçantë në shqetësimin e situatës post-tërmet pas 26 nëntorit. Dhe që na me këshillat e saj na ka bërë gjithë ne shqiptarve që ta kalojmë atë traumën post-tërmetit me më shumë qetësi dhe sigurisht me shumë garanci. Dhe këto dy emra dhe emra të tjerë që ne do i bëjmë publik sot, i bëjnë ekipet, 12 ekipet e Partisë Socialiste, jo vetëm ekipet fituese, por ekipet tek cilët qytetarët shqiptar mund të investojnë besim në tyre. Partia Socialiste Shqipërisë mbetet e vetmja forcë politike ku mund të investohet besimi për të vijuar transformimin e mëtejshëm
Por duke qenë se bëhet fjalë sot dhe po flas për një dekret presidentit Republikës, besoj që këto zgjedhje po shkojnë të jenë një referendum se kush është pro reformës drejtësi dhe kush është kundër reformës drejtësi. Dhe në këtë aspekt, Ilir Meta, Sali Berisha, Monika Kryemadhi dhe Luli Pastyre janë katër njerëz që bashkë i ka bërë vetëm angazhimi kundër reformës drejtësi dhe kundër ngritjes institucioneve të reja drejtësisë së re në këtë vend. Nuk ka asnjë dyshim, asnjë qytetar shqiptar se përbetimet e Ilirit dhe Saliut, se Monikën dhe Lulin këta i kanë përmbushje topi, përbetimet e tyre kundër reformës drejtësi janë sinjale të cilat ne i kemi hasur që në vitin 2016. Këtu në këtë sallë, në 21 korrik, 22 korrik, është negociuar deri në moment fundit, ne kemi qenë të gatshëm të prishim koalicionin me LSI-n, vetëm e vetëm që reformën drejtësi ta çojmë përpara. Dhe prej asaj dite është prishur ai koalicion, dhe sigurisht që Lulzim Basha, i cili u zotua në pranverën e vitit 2017 dhe pastaj në gjatë muajit maj-qershor të vitit 2017, se do ta çonte LSI-n për skrap, jo vetëm që skrapin e përfshiu brenda vetes, por ajo që qytetarët shqiptarë shohin me trishtim, është që sot ne kemi përballë një opozit, flas për atë jashtë parlamentit, e cila vjen para qytetarëve shqiptar me një ofertë skandaloze. Qoftë për sa i përket ekipit, qoftë për sa i përket programit, sa i përket leadershipit, pastaj lëre mos e pyet se nuk besoj që ka një mendje të shëndosh në këtë vend që mund t'i besoj Lulzim Bashës. Një njeri që angazhohet se shqiptarëve do a bëj ditën natë. Të gjithë e dim që ky vend ka nevojë për ta bërë natën ditë, për të punuar 24 orë për ato betejë që ne nuk mund t'i lëmë përgjysmë. Ne nuk mund t'a lëmë përgjysmë procesin e vaksinimit. Ne nuk mund të lëmë përgjysmë rimëkëmbjen e vendit pas pandemisë dhe pas tërmetit. Dhe nuk do t'a lëmë kurrësi as përgjysmë, po as një familje të mbetet pa u pajisur me banesën që jo si që kishte, po më të mirë se që kishte. Dhe pra të çuarja përpara e këtyre angazhimeve na bën sot jemi më të motivuar edhe për të rirë forcat tona, edhe për të konsoliduar të gjitha kontributet e domosdoshme për të vazhduar më tej reformat. Dhe unë gjej rastin në fund fjalës time të them që jam shumë mirënjohës një pjesë të grup të deputetëve të opozitës parlamentare, me të cilët kemi çuar përpara reforma të rëndësishme dhe që mirëpres kontributin tuaj për të çuar përpara edhe disa ndryshime të tjera ligjore që ne kemi depozituar, pa dyshim në konsultim me partnerët e Shqipërisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian në funksion të zhbllokimit të disa elementëve të hasur gjatë implementimit të paketës reformës drejtësi, por që janë ndërhyrje shumë të rëndësishme që na bëjnë të çojmë përpara agjendën tonë integruese. Në fund fjalës time, meqense gjatë javës kaluar pati një ekzaltim të presidentit në radhë parë, po dhe të opozitës të përfaqësuar nga ajo që ka ngelur nga Partia Demokratike e Dikurshme, lidhur me votimin në parlament, në Komisionin e Politikës së Jashtme, në Parlamentin Evropian të raportit për Shqipërinë, në mbi raportin e komisionit, ajo që Parlamenti Evropian ka votuar me një shumicë pothuajse unanime, 60 pro dhe 4 kundra dhe një abstenim, ishte shumë e qartë. Parlamenti Evropian i kërkon Këshillit, pra Vendeve Anëtare, mbajtjen e menjëhershme të konferencës parë ndërqeveritare, sepse Shqipëria i ka plotësuar të gjitha detyrat e shtëpisë. Dhe ky është një kontribut ku pa dyshim qeveria ka meritën kryesore, por në këtë pjesë e këtij procesi
edhe ky parlament, se cili për ju që jeni në këtë sallë, ka meritën që përgjatë këtij mandati ne kemi arritur jo vetëm të përmbushim gjitha detyrat e shtëpisë për fillimin mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare, por unë besoj që deri kur ky parlament ta ketë mbaruar mandatin e vet në 9 shtator, ne do ta kemi mbajtur konferencën e parë ndërqeveritare, kështu që merita është e gjithëve, merita është e qeverisë shqiptare për gjithë punën e lavdrueshme që ka bërë në dobi të arritjes së objektivave të vendosur dhe të detyrave të vendosur. Kështu që faleminderit gjithëve, urime dhe na vaft mbar gjithëve. Faleminderit.